Mbyllja e nën qendrave postare në katër komunat veriore të Kosovës nuk u ka pëlqyer as pak Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Bashkimit Evropian dhe Gjermanisë. Të tri këto fuqi botërore kanë reaguar ashpër pas aksionit policor për mbylljen e objekteve postare në veri të vendit. Shtetet e Bashkuara të Amerikës në reagimin e tyre kanë tërhequr vërejtjen qeverisë kurte se me veprimet e tyre janë duke i rrezikuar qytetarët e asajane, po ashtu edhe ushtarët e KFOR-it. Më tej thuhet se SHBA i kërkon qeverisë së Kosovës të ndërpresë veprimet e mëtejshme të njanshme dhe t'i kthehet angazhimet konstruktiv në dialogun e lehtësuar nga BE-ja për zgjidhjen e çështjeve që lidhen me normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Në anën tjetër, zëdhënësi BE-s Peter Stanon në reagimin e tij tha se veprimet e Kosovës i shkelen marrëveshjet e deritanishme në dialogun e Brukselit. Më e ashpër në reagim ishte Gjermania. Përmes ambasadorit të saj në Prishtinë, ky shtet thot se përveç shkelje e marrëveshjeve, veprimet e institucioneve kosovare po shtyjn edhe blokada për antarësim në Bashkimin Evropian. Mbyllja e 9 objekteve të postës së Serbisë në veri të vendit e duket se nuk është veprimi vetëm i qeverisë në këtë kohë. Aktorët më të lartë të partisë në pushtet kanë paralajmëruar hapjen e urës mbi lumin i Ibër. Ky paralajmërim ka alarmuar edhe aleatët ndërkombëtar, duke bërë thirrje që të mos bëhen veprime pa dakordim me spaleve në dialogun Kosovë-Serbi. 10.000 euro janë darë nga qeveria Kosovës për një kompani që do të bëjë testimin e peshës së lejuar që mund të mbajë ura e Ibrit.